Një konflikt për një motor të shitur disa muaj më parë ka qenë shkaku i plagosjes së tre të rinjve në një lokal në Vlorë. Policia e qytetit Bregdetar ka zbardhur ngjarjen duke dhënë detaje që hedhin dritë mbi plagosjen e dy vëllezërve dhe një kalimtari të rastësishëm. Sipas policisë, autori i dyshuarit, Ison Aliko, rreth orës 22 të mbrëmjes së të mërkurës ka shkuar në një lokal pranë poliklinikës qendrore të Vlorës, ku është konfliktuar fillimisht fizikisht me dy vëllezërit Marcel dhe Javershenko, 20 dhe 24 vjeç. 31 vjeçari Aliko disa muaj më parë ishte përfshirë në një konflikt të ngjashëm që degeneroi në përdorimin e armëve në një tjetër lokal të Vlorës, por fatmirësisht pa të lënduar. Ndërkohë edhe ngjarja e mbrëmshme e ka zanafillën disa muaj më parë, ku sipas deklaratës të dhënë në polici nga dy vëllezërit Shenko, konflikti ka nisur për shitblerjen e një motori. Fillimisht Aliko ka shtënë në ambientet e jashtme të lokalit dhe më pas i maskuar është futur brenda dhe shpërleshur me një nga dy vëllezërit, i cili në tentativë për të hequr armën ka marrë një plumb në krah. Nga të shtënat mbeti plagosur dhe vllai i tjetër Javershenko, ndërkohë tre plumba plagosën në këmbë dhe 18 vjeçarin Flavio Kamberaj, i cili u ndodhi rastësisht në shënjesën e armës. Të tre të plagosurit ndodhen në spitalin e rajonal të Vlorës si jashtë rrezikut për jetën. Policia ka shpallur në kërkim 31 vjeçarin Ison Aliko, i cili akuzohet për vrasje të mbetur në tentativë.